Shoqatat e biznesit dhe dhomat e tregtisë janë shprehur kundër projektligjit që parashikon antarësimin me detyrim të të gjithë bizneseve në një dhomë ekonomike kombëtare. 19 organizata biznesi janë drejtuar me një letër ministres së Shtetit për mbrojtjen e sipërmarrjes Delina Ibrahimaj, ku shprehin shqetësimin për antarësimin e detyrueshëm të bizneseve në këtë sistem. Sipas tyre, modeli i paraqitur nuk jep argumente se pse ekzekutivi është duke menduar të kalojë nga një sistem liberal në një sistem me antarësim të detyruar dhe të rregulluar me ligj të organizimit të dhomave, duke cënuar kështu sipërmarrjen e lirë. Shoqatat theksojnë se nevojitet një studim i shërbimeve që janë ofruar deri më sot nga strukturat ekzistuese për të kuptuar kështu problematikat që janë shfaqur në performancën e tyre, si dhe mënyrën se si drafti i ri mendon të zgjidh përmes ristrukturimit. Një tjetër shqetësim që ngren bizneset është edhe tarifa e regjistrimit të biznesit në bazë të xhiros vjetore në dhomën ekonomike kombëtare, pasi projektligji i ri nuk jep asnjë shpjegim lidhur me natyrën e shërbimeve që do t'i ofrohen sipas kategorive të biznesit, apo një listë të përfitimeve që biznesi do të ketë. Modeli i projektligjit të prezantuar për antarësim të detyrueshëm në dhomën ekonomike kombëtare sjell vetëm kosto si për buxhetin e shtetit, ashtu edhe për biznesin, shkruhet në letrën e dërguar Ibrahimajt. Letra është firmosur nga dhoma amerikane e tregtisë, ajo gjermane, italiane, franceze, si dhe disa shoqata mes tyre dhe ajo e ndërtuesve.